vështirë është prej komisioni, do më thonë, na jemi direkt për gjithë, do më thonë, grupi... Qërë, ideja është vëshme pas në grup që na i rrimi gati, edhe ma aktiv me përnu. Qdo të që është edhe që i qona për para, edhe që i informojnë tjërë... Jese grupit. Do të bisedu, na, ta bëjmë njërë me në komisionit, ma sa nejmë... Po, kështë që i për... Dhe se në vetë është du. Dhe me thani 26. Nuk kemi shumë, kështë që... Me do një deklarat, në si komision, në mbrojtët të fëmijëve. A mundëm na, me përkra kërkesën e mirë. Në ju, ja për ju thua që edhe ju e keni pas si shëtin, dhe me thome ka mirë jetë, si komision. Po veç që qasëm i tash qësojnë, anda, a do në me reagu veç që të më thonë, është një përkupim e gjitha, po mbi gjitha du me qenë vetë pjesë e ekipit ngushtë që merët me qeshtin e përgjithrë. Kam inicu, dhe me thonë, ligjin për mbrojtje nga dhuna në familje me plëcu dhe me ndryshu, është fut në shkort, në agjend, kështu që kisha dasht sot të propozohen grupi punus edhe të filloj me punë me njëherë, pastaj administrata i ka obligimet e veta në mënyrë që mos të mbetemi mbrapa për si procedura. Deri sa jemi në qitë pozicion, atëherë mirë do tjetë që si kryesuse e projekt ligjit për peticione dhe të mbetet të uta, ndërsa kur është fjala për grupin punus, për çështjet me interes për personat e zhdukur, atëherë le të mbetet qysh ka qenë, kryetarja kompetencat i delegon personat, cili është i lirë shkon për me dorë për qësaj situate. Së mu ju në me bime thonë, jam për të utën, si jam për sarandën. Dhe të më kuptu. Personalisht, kam shumë ankesa, ma shumë se 9 mujtë ditë që nuk trajtohen aplikacionet. Në më thonë, ka që 9 mujtë që nuk trajtohen rastet, edhe kjo për mu është e pakuptushme. Në qovë se ajë komision janë të angazhu në disa detyra tjera, atëherë duhet me urgjensë që ministria ta gjenë rrugën e duhur, ta gjenë thjesht t'i liroj për kohën që aplikacionet të shqyrtohen me kohë, edhe mos ndalim na përderi sa ankesat i kemi, numri është shumë i vogël, në fakt nuk absolut ka 9 mujtë ditë që nuk shqyrtohen ato kërkesa. Ne si bërt e kemi lënë për të hënë një takim, mirë po, ndoshta është mirë edhe komisioni me qenë, me që është edhe me interes të komisionit tonë, me qenë pjesë ati takimit, mi thirë gjithë anëtartë.